Mirëmbrëma të ndëruar shikues, më ndish një lajmet qëndrore, fillimisht titujt kryesor. Mbi 6 orë për të kaluar pikën kufitare në Merdar, mërkimtarët ankohen për pritjet e gjata, pasi sipas tyre disa kanë edhe familjar me probleme shëndetësore, përmendin edhe temperaturat e larta. Që nga fillimi i këtij viti rreth 5-10 zyrtar policor kanë dhënë dorëheqje vullnetare. Sipas sindikatës, dorëheqjet vijnë pas pakënaqësive me kushtet e punës. Mjetet e ndara për rishpunonjësit e gazetës Rilindja nga AKP po konsiderohen të pamjaftueshme, madje kjo shifër po konsiderohet si çesharake e për këtë paralajmërohet ngritja padisë. Në kushtin e 98-s, forcat serbe vranë 11 antar të familjes Aslani. Të vetmit që kishin shpëtuar ishin Aslani me vëllain e tij, për të vënë një rrëfet mjeku që u shpëtoi jetën. Mbi 6 orësh dasht të presin mërkimtarët për të dalë sot nga Kosova në pikën kufitare në Merdar. Disa kishin edhe familjar me probleme shëndetësore në për vetura, derisa temperaturat ishin shumë të larta. Kolonës nuk po ishjet fundi, e mërgjimtareve duket se u ka humbur edhe durimi. Mbi 6 orë dash të presin të shtunën për të dalin nga Kosova në temperatura mbi 30 grad. Mërgjimtarët thonë se e gjithë kjo pëndodh për shkak që pala serbe ka lëshuar vetëm një shirit për kalimin e veturave, e ka nga ta që brenda veturave kishte njerëz të moshuar dhe të sëmur. Merdar jëmë të pritë momentalisht që gati 3 uur më thonë, jëmë me nonën, e kam nonën 78 vjetë, është invalide, i ka letat e Republikës Kosovës, është me aftësi kumbizume, me krejt, me dokumenta, po prapë se prapë do më honë ka nolë këtu, nuk më mdojmë më te kalu, pse do shta më hi pa këllun. E këta dy të rinë në nisën për në Itali, por pritje në Kolon po e kanë të vështirë. Qa kena me bërë? Njejt kena prit kur kena orë. Ato që këtë venë shky, vështë të na për ndodhë që shto, se zvesojnë në kufina tjerë që është ndodhë. Pse? Pse, ka kena orë në Kroacisë, kena prit as 2 orë, kur erdhëm këtu para 2 jave, kena prit 7 orë, prej 7 mëngjesit dhe në 2 mazite. Derisa, këtyre fëmijeve nuk po bën përshtypje fare pritja, ata janë të mërzitur për faktin që po largohen nga vendlindja. A, mo, kam ne, babi, për kam qefë me, në posë qefë me ne, edhe ati të rriti në Kosovë, për kushime, se kam edhe diku 5 ditë të qefë. Jam knoqë, po e kum shiju shumë, a mo kum deshtë ma shumë me ne, jam mërzitë shumë se diqysh tonë kanë kojtë dhe... Këna qaj bojnë atar në këllun të prit. Numri mërgjimtarëve që përdorën pikën kufitare në Merdar ishte aq i madh, sa që Kolona u krijua deri mbi 5 km. Që nga fillimi këti viti, rrëdh 5-10 zyrtar policor kanë dhënë dorëheqje vullnetare. Nga sindikata e policisë thonë se këto dorëheqje vinë pas pakënaqësive me kushtet e punës, kurse një nga ish drejtorët e policisë thotë se shteti duhet plotësuar të gjitha kërkesat e tyre. Rreth 50 zyrtarë të policisë së Kosovës dhanë dorëheqje vullnetare që nga fillimi i këtij viti deri më tash. Arsyet kryesore të këtyre dorëheqjeve kryesisht janë pakënaqësitë me kushtet e punës. Kryetari sindikatës së policisë së Kosovës, Imer Zeqiri, tregon se shumica këtyre zyrtarëve që dhanë dorëheqje janë me përvojë të gjatë në polici, andaj mungesa e tyre do të ketë efekte. Definitivisht, kjo situatë e dorëheqjeve vullnetare në policinë e Kosovës është shqetësuese. Unë e marrë si shqetësuese si kryetari sindikatës, po besoj që duhet ta marrin shqetësuese edhe menaxhmenti edhe vetë qeveria, për shkak se jemi institucioni sigurisë dhe sa po dobësohemi si institucioni sigurisë, për arsye se të gjithë ata që japin dorëheqje janë profesionistë dhe kanë një përvojë të gjatë profesionale. Dhe për ta krijuar një profesionist duhen spaku 5-6 vite. A i përmend si penges edhe moshën mesatare të këtyre zyrtarve policor që është 27 vjeçare, e që si pas ti kjo do të mund të evitoj nëse miratohet ligji për pensionimin e parakoshëm. Implementimi i ligjit për pensionim moshën 55 vjeçare. Edhe kjo do të
olë dhe këtë moshe mesatare vjetërsis, do të arifreskon të policinë e Kosovës, pa e nënçmuar një pjestartë policisë Kosovës që i ka moshe mbi 55 vjeqare apo mbi 60 vjeqare që është ka i kryet dëtyrat në mënyrë profesionale, mirë po realisht freskia e një 30 vjeqare dhe freskia e një 60 vjeqare e nënkuptan vetë, logikisht nënkuptuat ajo se sa mund të jeti freskë. Kurse njëri nga ish drejtarët e këtij institucioni, Rashid Çalaj, thotë se lajmi për dërheqjen e tyre është shqetësues dhe dëm i madh për vendin. Për policinë e Kosovës është një humbje e madhe, për shkak se i duhen kohë që policët të ri të vinë në atë shkallën e trajnimit dhe të zhvillimit profesionalizimit të policëve që po lëshojnë detyrën. Edhe ky mendon se përpara ndalimit të këtij trendi në policinë e Kosovës, institucionet e vendit do duhet të plotësonin kushtet e tyre. Realisht, atë që ka duhet bëjë qyteti është që të investojë më shumë në institucionet e sigurisë, të trajtojë me dinjitet shëmërisjen e pagave dhe po ashtu të trajtojë edhe sa i përket pagesave të rrezikshme dhe shtesave tjera, e duke përfshi që besoj që duhet urgjentisht edhe nëse parlament, po edhe qeveria e Kosovës të mendojë seriozisht për sigurimin jetësor dhe sigurimin shëndetësor. Zëqiri e Çalaj thonë që nëse nuk merren masa për të përmirësuar mirëqenien e policëve, do të ketë edhe dërheqje tjera nga ky institucion. Policia e Prishtinës, edhe pse e para parë të themelohet me ligj të miratuar para 5 viteve, ende nuk është krijuar kjo strukturë në kuadër të institucionit të sigurisë. Rasti i fundit i vrasjes në njëri nga lokalet në kryeqytet, por edhe problemet të tjera, kanë rritur nevojën për të shtuar numrin e policëve për sigurin e qytetarve në Prishtinë. Që 5 vite është planifikuar që kryeqyteti të bëhet me polici, por një gjë e tillë nuk ka ndodhur ende. Drejtori për siguri dhe emergjenca komunale në Prishtinë, Lulëzim Fushtica, thotë se si institucion janë të gatshëm që të inkuadrojnë ekipet shtesë të policisë për të shtuar sigurinë. Policia kryeqytetit do të jetë koncentruar vetëm në kryeqytet dhe mandati i saj do të përkufizohet vetëm kryeqytet. Strukturat ekzistuese që janë do të përqendrohen në kryeqytet dhe normalisht, me rritjen e numrit të policëve dhe krimin e drejtorisë, normal që do të rritet edhe siguria në përgjithësi. Fushtica kërkon nga qytetarët e Prishtinës që të bashkëpunojnë me institucionet e sigurisë. Ne i ftojmë qytetarët dhe kemi ftuar çdo herë që të bashkëpunojnë ngushtë me institucionet e kryeqytetit, të bashkëpunojnë ngushtë me policinë e Kosovës, se as institucionet e as policia e Kosovës nuk mund ta kryejnë punën vetë nëse nuk ka bashkëpunim me qytetarët. Se ngjarjet e fundit të vrasjeve në lokalet e Prishtinës shtojnë nevojën për rritjen e trupave policor në kryeqytet, e thotë edhe eksperti i sigurisë Nureddin Ibishi. Qytetarët vendosin që mos të kuptojnë çka është me nëse fitojnë armë mbajtjen, a në kupton të mbajnë në vend shëndrim, e jo të bartin me vetë. Armë bartja është diçka krejt tjetër. Për këtë arsye, armë bartja krijon një shqetësim. A i kërkon nga qytetarët që të mos mbajnë armë me vete, sepse kjo krijon shqetësim dhe pasoja të mundshme në kryeqytet. Edhe qytetarët nga Prishtina kërkojnë që të zbatohet ligji për policinë e kryeqytetit, me që si pas tyre, kryeqyteti ka nevojë të domosdoshme për polici speciale. Në ma mirë me posë edhe policinë e vetë, edhe se është kryeqytet edhe dhjetë që është 30% gotë i populatës këtë Kosovës. Duhet me dojmë mos me qenë kjo, pra syje pse, sepse janë duke u krijuar shumë problemet e mëdha në qytet. Në vitin 2018 në kuvendin e Kosovës është miratuar ligji për kryeqytetin e Republikës së Kosovës, ku parashihet krijimi i policisë së kryeqytetit. Mbi 8000 gjoba janë shqiptuar nga policia e Kosovës për veturat e pa regjistruara. Kjo sipas ekspertëve dhe komunikacionit është arsyeja e mos pajisjes me karton të gjelbër, ndërkaq Biroja Kosovare e Sigurimeve thotë se që nga ky vit, veturat e tilla nuk do të lejohen për qarkullim. Kolonat janë të gjata. E shkak është edhe prania një numri të madh të automjeteve në vend. Mirë po në trafik, qarkullojnë edhe shumë veturat të paregjistruara. Si pas ekspertëve të komunikacionit, kjo është shkak për mos pajisjen e Kosovës me karton të gjelbër. Kjo të gënë edhe në sankcionën që në me konë edhe pjesë e kartonit të gjelbër, pa jesë tishtë,
Për shkak se Kosova mundet mi pos dhe 300.000 autobjetet, 1.300 autobjetet vështë e pari që strogu. Vështë e shifrë jashtë zakonisht e mora. E vetëm për 7 muaj nga policia Kosovës janë shqiptuar mbi 8.000 gjoba ndaj ngasësve të automjeteve të paregjistruara. Në periudhën kohore janar korrik 2023, për kundërvajtjen kalimi a fotit të regjistrimit të mjetit, janë shqiptuar 8.251 gjoba. Megjithatë, sipas Byros Kosovare të Sigurimeve, këtë vit ka ulje të automjeteve të paregjistruara. Normal që ka ulje të numrit automjeteve të paregjistruara. E dini që këtë vit me 15 mars është bo një vit që nga implementimi i projektit të stikerave, që ka qenë njëra prej formave që ne kemi mendu, e kemi ideu, e kemi projektu dhe përfinansuar nga kompanjit e sigurimeve që kjo dëgri të ullët. Madje nga ky vit, veturat pa regjistrim po largohen nga trafiku. Ndryshimi se vjetër që këtu veturat po largohen nga trafiku. Dhe nuk po i vjevët mësia që mas një orë dy këto vetura me shatë u aksident. Këto qytetarë, këta qytetarë, përveç që rritin pasirin trafik, këta po identojnë edhe buxhetin e shtetit, sepse nuk paguin taksa, nuk paguin taksë rrugore, nuk paguin taksë komunale, nuk paguin dhe taksin e rrisimit veturës, që nuk është dame vetëm të nami, po të ne dame është maja madhë për asyse aksidentet që rrëtuon nga këto vetura, paguen nga biroja me financim të drejt për drejt nga kompanjit e sigurime. Që nga hëna, TVN ka kërkuar shpjegime edhe nga Ministria Punëve të Brendshme në lidhje me veturat e paregjistruara në Kosovë. Mirë po nga kjo ministri deri më tani nuk është kthyer ndonjë përgjigje. Një person është gjetur pa shenja jete të premten në një afërsi të një objektit në Prizren. Policia thotë se kanë dalë në vendin e ngjarjes bashkë me ndihmën e shpejt dhe nga mjeku është konstatuar vdekja viktimës. Si pas familjarve, a i ka qenë punëtor ndërtimin në kompani. Me urdhër të prokurorit i cili po ashtu ka dalë në vendin e ngjarjes, trupi i pajeti viktimës është dërguar në IML për obduksion, ndërsa rasti vazhdon të hetohet. Vazhdojmë me të tjera informacione, 11 antar të familjes Aslani nga raca Shtimës u vran në rimorkjo me një tenk nga forcat serbe. Të vetmit që kishin shpëtuar ishin Aslani me vëllan e tij, të cilët po vozitnin këto mjet. Ndiqni rrëfimin e mjekut që e shpëtoi nga lëndimet. Tani është vetëm një relikt që ka mbetur nga lufta e fundit në Kosovë. Ndonë se kanë kaluar 25 vite, për isa ka Aslani mbetit e këti mjeti thonë shumë. Pas 3 dit luftimesh në gushtin e 98-ës, me këtë rimorkjo shkoj për të tërhequr familjen e ti nga malet e racës. Por gjatë rrugës të gjithë këta ishin në shënjestër të forcave serbe. Këta të fundit me një goditje shuan jetët e 11 antarëve të familjes Aslani. Jemi shku me tërhjekën, edhe për një pozicioni shumë të ofër në ka gjuhë shkit me tank në prikolis, në i mërë ku për shifë të tu, edhe në atë moment i kom posën familjen, këtë familje vërë ku kom këqyre nuk kështë asë një. Ka qenë gruja me 7.000, nona edhe gruja vlatë me një vojtë zhvuk. Në të hjekje aty edhe vetë kam qeni plagos me dy vllaznin tjerë. E në atë gjendje nga malet e racës, ushtarët e UQK-s e dërguan Aslani në spitalin ushtarak në Buzhal të Suarekës. Gjatë trajtimit mjekësor, ai rrëfeu ngjarjen mjekut të spitalit, por për këtë të fundit ishte vështirë të besonte. Dy prej tyre janë plagosur, në kanë ardhur këtu të plagosun. Dhe kur ka fillu rrëfimin, bashaj krye familjarit, cilit ju kanë vrar 7 fëmijë dhe gruja për një herë, edhe nana dhe gruja e vllaut me gjithë një fëmijë. Kur ka filluar rrëfimi, na si kemi besu, që shko mundësi një mëtë antarë më vrapë për një minutë. A i thoi, këpo me durë të urna i kena mbledhë cupat. Cupat s'kanë pas shka me mbledhë, dhe mund cupat njerëzve të flokëve të kukës në për qeset në ilonit edhe i kanë varros. E në ndim të stafit mjekësor për Aslani ndollën edhe banoret e fshatit Buzhal. Jemi detyrue, ja kanë hek teshat. Jemi dytyru une, kunata, valditja, këto kemi shkue, kemi një lumë i afer, një lumë, e kemi
shpërlat tishat, pak u kom shtire për neve, se ishë gjako i njerit e cupat mishit e për neve kon shtire. Pavarësisht kësaj, nga fillimi e deri në fund, ai nuk u ndal në luftën për qlirimin e vendit. E 20 vjet pas luftës, Isak Aslani është bërë sërish prind, ndërsa binjakëve u akari për trir emrat e martirëve, Ejup e Lumnia Aslanit. Mjetët e ndara për ish punonjësit e gazetës Rilindja nga Agjencia Kosovare Privatizimit po konsiderohen të pamjaftueshme. Drejtori gazetës Zeqir Bekolli po e cilëson si shifër qesharake, me që ishin parashikuar të ndaheshin nga 20.000, e për këtë po mendojnë të ngrisin edhe pa di. Pritshmëritë e tij ishin ndryshe. Zeqir Bekolli, ish drejtori gazetës Rilindja, mori mjetet e para të stazhit të punës rreth 20%. Njëjtë sikur se Bekolli përfituan edhe ish punonjësit tjerë të Rilindjes prej 2.000 deri në 3.000 euro, varësisht nga përvoja tyre. Mirë po këta të fundit janë të paknaqur me mjetet e ndara me që ishin parashikuar të ndaheshin 20.000, andaj po e konsiderojnë këtë shifër qesharake. E është një shifër teje qesharake. Ju them të drejten, ne kemi pas informacione edhe nga një antar i bordit që është folë se për së cilin punëtor do të ndonë nga 20.000 euro. E për këtë po mendojnë të ngrisin edhe pa di. Kolektivi është i paknaqën edhe ne si udhëheqje cila përpiqemi që t'i realizojmë të drejtat e punëtorve edhe ne jemi po ashtu të jetë paknaqën edhe jemi duke menduar që të bëjmë diçka edhe të grisim do një padi. Ndërkohë nga Agjencia Kosovare Privatizimit përmes një përgjigje elektronike për TVN, thanë se në shpërndarje janë të përfshira 10 njësitë e Rilindjes dhe se kanë përfituar 667 punëtor. AKP ka bërë shpërndarje të pjesëshme në shumën 1.877.324 euro, kurse shumën cila është ndalu për ankesa derisa gjukata të vendosë për to është 277.797 euro, ndërsa shumë me 10% të 20% e cila do të shpërndajt pasi që dhoma e posaqme gjukate supreme të Kosovës të vendosë për fundimish për numrin e ankesave, është 239.458 euro. Mëtej, drejtori i Rilindjes potencoi se kanë edhe një probleme truallin 5.5 hektar që i ka kompleksi i Rilindjes. Janë 5.5 hektar truall, prej të cilit presim edhe 20%. Mirë po, si pas ulëtimeve tona, trulli i gazetes i pallatit Rilindja është ndalë 3 pjesë. Kujtojmë se në qershor të vitit 2021, dhjetra punonjës të Rilindjes kishin protestuar para lokaleve të AKP-s për përshpejtimin e pagesës së 20%. Ndrojmë temë të informacionit, 6.670 maturant në vend, të cilët nuk kanë arritur kalueshmërin në afatin e par, i unë nështruan testit të maturës në afatin e dytë gjatë së shtunës. Në qendrën e kompetencës Shtefjen Gjeqoviqi, testimi u bë mbajtur pa asnjë vonesë dhe gjithçka ka shkuar në rregull, por në shkolla tjera ka pasur monitorues që nuk kanë qenë të kënaqur me përgatitjen e nxënësve. Gjatë së shtunës në nivel vendi u mbaj testimi maturantëve për afatin e dytë. Testet u shpërnda në kohë dhe nxënësit filluan të përgjigjen në pyetjet që kishin para. Kështu bëri të ditur zëvendës drejtori në qendrën e kompetencës Shtefën Gjeqovi Nazim Berisha, derisa theksoi se gjithçka shkoi me rregull në këtë proces. Në këtë afat, dhe më thonë, gjithçka ka shku në regull, gjitha përgatitjet jenë bërë me ko, vëzhgus kënë, monitorus kënë ardhë me ko, prej Ministrisë Arsimit, dhe më thonë, kënë ardhë me ko, gjithçka ka fillu mirë me ko, përgatitjet jenë kënë, dhe më thonë, që sa shka më erë në regull, edhe ka përfëndu gjithçka në regull. Ndërko gjithçka me regull, shkoj edhe në një shkoll tjetër në kryeqytet, por dikush pati dilema për përgatitjen e nxënësve. Procesi ka shku krejt në regull, ka fillu me ko, ka përfundu me ko, kanë qenë vëzhgus, kanë qenë monitorus. Në bas të mënyrët qysh pytjeve që i formula ishen, ka qenë pak një farë tregueshmërie që niveli përgatitjes të tyne lë shumë për të dëshirua.
E një nxënës shprehet se pyetjet nuk ishin të vështira, derisa shpreson të ketë rezultate të mira. Për mu, nuk më ka orë të ishte fort të dhëtë pëse të parin, ko mujtë me plëcu qësë të sa këmë ditë, po ropë muna si mora 30 pikë, ta shte më ka në shtyk të apara fotin e gushtit, më ka dorsht me shku me paracit, ta një më në të shpresaj që e ka edhe 72. Procesi testimit filloi në orën 10, kurse përfundoi në 13, derisa në gjithë vendin 6670 maturant janë nënshtruar testet të maturës në afatin e dytë. E zëvendës ministri i arsimit Taulant Kelmendi ka dalë me një sqarim të shtunën për prindërit të cilët nuk po mund të aplikojnë për subvencionimin e blerjes së tekseve shkollore për fëmijët e tyre që janë nën moshën 6 vjet. Përmes një postimi në Facebook, ai ka bërë të ditur se rastet e veçanta ku një fëmijë është regjistruar më herët se mosha 6 vjeçare në klasën e parë, po trajtohen duke dërguar numrin personal të fëmijëve, emrin e shkollës dhe komunën në emailin libri@rksgo.net. Kelmendi mëtej ka treguar se në platformën e Kosova për subvencionimin e tekstave dhe materialeve shkollore, deri në ora 16:00 janë pranuar 32.800 aplikime. Sistemi është duke funksionuar mirë dhe me mbështetjen e MPB-s dhe ASHL-s, ekipet do të ofrojnë shërbim për mbështetje teknike edhe ditëve të fundjavës, prej orës 9:00 deri në orën 16:00 në numrin 0830-900. Shtëpitë botuese tashmë i kanë publikuar çmimet e kopertinës së librave dhe ato nuk mund të rriten. Ashtu kanë publikuar pikat e shitjes për të gjitha komunat, ka shkruar ai. Rritje të ngadalësuar ekonomike, Kosova do të ketë edhe në vitin 2023. Norma kësaj rritjeje për këtë vit, sipas ekspertëve të ekonomisë, pritet të jetë mes 3-4%. Kosova ka shënuar ngjecje ekonomike këtë vit. Drejtoresha ekzekutive e dhomës së tregtisë dhe industrisë së Kosovës, Zana Beqiri, thotë se vendi ka mundësi të mira të zhvillohet ekonomikisht, por thekson se këtu faktori rëndësishëm është interesimi qeverisë për investime. Mundësit janë shumë të mira, Kosova i ka mundësit shumë të mira, ka kompanimja serioze, ka edhe investitore dhe bashkëdhetarë tonë që dojnë me investu. Mirë po, këtu vjet në pikpytje sa është interesuar qeveria që të investoj bashkë me qytetarët e vetë. Sepse investitori ma serios që është qeveria, kanë ngjecë me investime, po mburët në fakt me mungesë të projekteve dhe me mungesë të borxhit publik. Edhe kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Lulë Zemrafuna, thekson se parashikimet për rritje ekonomike këtë vit janë 3.5 deri në 3.7%. Parashikimet tona sillen me ato që kanë dhënë FMN-ja dhe Banka Botërore, faktikisht që këtë vit rritja ekonomike do të sillet 3-3.5, maksimumi do të shkon 3.7, që është duke shkuar trendi sot që po folëm. Ndërkaq, profesori i ekonomisë Florin Aliu ka akuzuar qeverinë për mungesë të reformave të mirëfillta në vend. Neve na nevojitet një rritje ekonomike për 7-8%. E cila mund me zvoglu këtë nivel popullsi. Se, sepse potenciali ekziston. Po në mesin e trive, popullsia është edhe më e madhe. Ka të regon edhe fakti i emigrimit ka së madhë të njerëzve. Emigrimi mund me ndohë për arsyet ndryshme po. Kryesisht janë arsyet ekonomike, pra janë të ardhmat e ulta. Kujtojmë që në vitin e kaluar, vendi pati normën e brutoprodhimit vendor rreth 3%. Edicionin e vazhdojmë tani me lajmet nga bota si pasoj e zjarëve vdekje prurese. Një numër i madhë njerëzve janë në kërkim nga autoritetet e FBI-s të qarku të Mauit, për një listë që ky autoritet publikoj me emra të personave që rezultojnë të zhdukur, u paraqitën se janë mirë, çka bëri që FBI të reagoj dhe të kërkoj më shumë informacione. Qarku Maui në ishullin Hevaji është duke marrë veten pas zjarrit shkatrimtar.
Në kuadër të kësaj, FBI-a për këtë zonë ka publikuar një listë me emrat të personave të zhdukur nga zjarri movdekje prurës në SBA në më shumë se një shekull. Por ndaj këtij informacioni të FBI pati reagime të shumta ku rreth 100 persona që ishin të përfshirë në listë u paraqitën se janë mirë dhe të sigurt. 388 emra ishin emra për të cilët ne keshim më shumë informacion. Këta 388 emra janë në ngrupin një liste më të madhe. Ne kujdesemi për çdo person në atë listë dhe nuk do të pushojmë derisa të dimë se çka ndodhi me secilin prej tyre. Brenda 24 orëve kur doli kjo listë, ne hoqëm 100 persona ose më shumë, për të cilët erdhan informacione se janë shëndosh e mirë. Ne e kuptojmë se ka qindra të tjerë që duhet i kërkojmë dhe nuk do të ndalemi derisa të gjejmë ata njerëz. Ndërkohë zjarët vazhdojnë në pjesë tjera të kontinentit Amerikan. Zjarri më i madh i Luizianës ka djegur tashmë 15.000 hektar, për rreth 23 milje katror. Nuk raportohet për të lënduar, por të paktën 3 objekte banimi janë djegur plotësisht. Zjarri detyroi 1200 banorët e Maryvale, një qytet rural në lindje të kufirit të Teksasit, të evakuohen. Reagimet shtetërore ishin të menjëhershme. Nuk është vetëm një zjarr, ne kemi zjarra në të gjithë shtetin e Luizianës. Këto zjarre janë në veri të vendit, por që situata në jug është shumë alarmante. Ne sapo kryem një mbikalim të disa prej zonave të prekura, ku biseduam edhe me zyrtar lokal. Nuk ka qenë kur kaq nxehtë, kaq thatësi për kaq shumë kohë. Këtë ver, Luiziana është rënuar nga nxehtësia rekord dhe thatësira ekstreme, të cilat e kanë bërë rreziku në zjarrit jashtëzakonisht të lartë, ku vetëm në muaj ngushtë në këtë shtet kanë rënë 441 zjarre. Krejt në fund, si zakonisht, i rikujtojmë edhe njëherë titujt kryesor. Mbi 6 orë për të kaluar pikën kufitare në Merdar, mërgjimtarët ankohen për pritjet e gjata, pasi sipas tyre disa kanë edhe familjar me probleme shëndetësore, përmendin edhe temperaturat e larta. Që nga fillimi i këtij viti, rreth 50 zyrtar policor kanë dhënë dorëheqje vullnetare, sipas sindikatës dorëheqjet vijnë pas pakënaqësive me kushtet e punës. Mjetet e ndara për ish punonjësit e gazetës Rilindja nga AKP po konsiderohen të pamjaftueshme, madje kjo shifër po konsiderohet si çesharake e për këtë paralajmërohet ngritja e padisë. Në gushtin e 98-ës, forcat serbe vran 11 antar të familjes Aslani. Të vetmi që kishin shpëtuar, ishin Aslani me vëllan e tij, për të vënë një rrëfet mjeku që shpëtoi jetën. Ishin këto informacione që kishin përgatitur për këtë edicion lajme, është për këto dhe të tjera, ju mund të klikoni në portalin ton të vënjo.info, si dhe në të gjitha rrjetet tona sociale. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, natën e mirë.